Këshilli për reformën e gjyqësi punon në mënyrë shumë jo transparente. Në projekt strategjin për reformën e gjyqësi, as pak nuk ishim të përfshirë si akademi pavarësisht porosive se qeveria e re do të jetë transparente, deklaroi sot detyreshja e Akademisë për Gjykatës dhe Prokuror Publik Aneta Arnaudovska. Deklaratën për media që e dha para fillimit të punëtorisë ndërkombëtare për standardet e PS për trajnimin e gjykatës dhe prokurorëve, theksoi se në projekt strategjin parashikohej që një përqindje e caktuar e gjyqtarëve do të zgjidhen me një akademi të papërfunduar e cila si ta nuk u pranua në raportin e Pribes të 14 shtatorit kur strategjia e re u miratua. Edhe pse në projekt strategji u fillua me një fjalor shumë diskredituas për akademinë se prodhon kuadra të paafta, si ka një rezultat jo të kënaqshëm në punë, por pas vërejtjeve tona deri te komisioni pian ky fjalor u hoq, tha Arnaudovska. Sipas saj mbetet dyshimi çfarë do të ndodhë me zgjedhjet të gjykatës dhe nëse do të mbetet përqindja e parashikuar në strategjinë për reforma, sepse sipas Arnaudovskës javën e kaluar në takimin e akademive në Buksel, një përfaqësues nga Ministria e Drejtësisë ka deklaruar se përgatitet ndryshime në rigjin për gjykatat dhe se përqindja për zgjedhjen e akademive dhe njerëzve jashtë akademisë do të jetë 60 kundrejt 40.